të kjo uh, rruga e ti drejtë një Shqipëri Europiane dhe pjesë e një Europë që është gjithë përfshirëse dhe që sigurisht të ofronë mundësi të barabarta për gjithë. Unë altra tre koza ke që a fa unë po gratare la testa, signor Gjakob, e ke uh, il nostro premjer uh, e rrëshito per anni a kreare un imagine di se, di artista, di uno ke non aveva njente a ke fare kën la korruzione, anke se l'opposizione kua Lo dice da anni che il signor Rama è corrotto e per la prima volta quest'anno uh, i media italiani lo hanno dipinto come un, po un pochino corrotto. Il nostro premier uh, si può dire che c'è un una glissi nell'immagine del signor Rama? in Italia. Gjatë viteve, Zotir Rama ka dalë të ndërtoj një imajnë në Europë si një ri pa korruptuar, artist, basketbolist, kemi të gjuar gjitha ato artiku i të blerë, me gjitha të përhert parë pas kësa e marveshje, vjetet italiane duke parë me lupë, Zotir Rama kanë fluar të etiketon ata edhe si të korruptuar. A kanë dodo kjo ndryshim në imajnë? Gjakobe? Ma sicuramente oggi, eh, insomma, costruire una comunicazione forte ed efficace E vuol dire insomma, eh, costruire anche un, un personaggio che possa eh, com, come dire, rappresentare ad hoc quelle che sono le caratteristiche che si vogliono eh, evidenziare noi qua in Italia siamo stati e siamo maestri in questo e penso a Berlusconi eccetera e quindi insomma ritengo che sia un'operazione che non, da un certo punto di vista non abbia nulla di nuovo eh, in Italia si dice, penso anche da voi, che poi le cose bisogna dimostrarle sul campo e insomma eh, gli, ultimi, gli ultimi avvenimenti dimostrano che la visione di Rama non è sicuramente una visione progressista. Ecco. Mundë themi që, sigurisht të dha një përgjigje politikisht korekte, mundë themi që Zotë Irama nuk është progresist, edhe këtë e tërgojnë me sidet e fundit, ndërsa se të konë imajit ti, kemi të bëjmë thjeshtë me një procedur, për cilë italianat italianët edhe janë shquar edhe në shkuar edhe në tashmën, ndaj nuk ka zgjetre, lafet dhe propaganda sigurisht që e, të qërën dhe një farë pike, pas taj duhet të aprovosh me fakte personajin që ke kriuar dhe me fakte personajin kriuar nuk përputhet me mitin me e ti. E comunque la domanda è uh, ritornando a Leja Genova, ci sarà comunque una alta comunità albanese a Genova. Cosa mi puoi dire degli dei nostri compatrioti là? C'formo da thot për shqiptarët në Genova që një ku është dhe ku shërben uh, si shqiptar bashkiak? Sicuramente